pas mendimit tuaj, seksi më i mirë para apo pas martese? Nuk mund të përgjigjem se unë plak. Po mirë, si pas mendimit tuaj, logjikës. Nuk e di çfarë. Si ka qenë më mirë? Para pas martese? Jo, jam fanatike, unë nuk i përgjigjem. Keni etikë tjetër? Por ka seksi më i mirë para apo pas martese? Nuk merrem fare me këtë. Po si smerresh? Seksi më i mirë para apo pas martese? Para. Po se para. Kështu është. Seksi më i mirë para apo pas martese? Po, si ta kem të rinë, ta provoj si duan. Po, si por, pas këndërshimit tuaj, experience. Më mirë është mas. Hajde ma thuaj këtu. Pse mas martese? Vallaj se ja bazë. Ku jam 75 vjeç, po. Po mirë, seks. Po mirë, kishë një ri. Ma mirë para martese, martese. Si as për ato, as për ato. A ka lëpshimi. Më falë, eh? Pas. Kush? Seksi, më i mirë para pas martese. Njësoj me të. Pse i saj? Tënë, seksi më mirë para pas martese? Fare, fare seks. Si fare? Mos në nëzini se nëjsh. Kjo s'ka lidhje, është një loj, si para, si prapa, s'ka lidhje me këtë gjë. Nuk ka lidhje, nuk dikon. Se në varet nga cilësia marrëdhënies që kemi me partnerin, nuk ka lidhje kjo. Do më thonë, si institucion martesa nuk është se e bën më të mirë apo më të keqë, është diçka krejt ndryshe. Martesa është krejt një gjë tjetër, është angazhim, është raport. Brenda saj pastaj është edhe marrëdhënia seksuale. Por dhe? Pas mendimit tënd, seksi është më mirë para apo pas martese? Pas martese. Po pse pas martese? Sepse kjo është më mirë. Nuk nikoj fëmijë, do më thëndet. Jo, vajtë të fëmijë, të fëmijë të nuk nukaj. Si pas mendimi tënd. Po më të nuk nuk fjet kjo, nuk fjet. Ja, vetëm zotrin. Nuk të lë që nga xheloze. Ne nuk e lë flaga më po. Si si se mor. Pyetja, si pas mendimi tënd, seksi më mirë para apo pas martese? Po, para martese sa më mirë. Po pse kështu? Po kështu, se do mos anë kur të martohesh ka diçka më ndryshe. Çfarë është ajo ndryshe? Çfarë ndryshon? Ëh? Sa kem parasysh të rinjt, parasysh të rinjt. Të rinjt ta kem parasysh sepse për shembull në fillim është dashuria më e thellë, më e mirë. Si të martohesh, mos anë ke, domethënë, e di se ke vazhdim, e ke parasysh. A? Mos më. Sipas mendimit tënd, seksi më mirë para apo pas martese? Seksi është gjithmonë i mirë, mos prep pastash. Në rregull, seksi është gjithmonë i mirë, si para si mbrapa. Ky është mendimi jot. Po sigurisht që po. Po ti si, po mendimi jot si është? Unë s'e martuar. Si? Po më mbet tash që je beqare, si është mendimi jot? Po do ta provoj martesën, s'e martuar. Pse s'do ta martoj martesën ti pse do martoni deri po beqare? Po do martohem pra, kur marton ta përgjigje. Po po edhe kjo është si para martesë, sipas martese po një përgjigje ka. Pse mos e jap përgjigje? Nuk ndryshon asnjë gjë domethën. Po ti më më po të pyes edhe u ti. Po ma thoj ti pra. Po unë ta thom se kjo i nevojë gjithkohës. Po ti si thuti? Edhe unë kështu tham. Mi bravo. Pas martesë. Po pse pas martesa? Po, argëtohesh me partnerin, me fëmijët, me jetën. Më ndonësh më mirë? Po. Një këshillë për ata që janë beqarë? Po beqarë, do të mendojnë për jetën. Jenë sa mos shkallë, mos zgjuar. E të martohen? Po të martohen, atë shikojnë jetën të mamë. Faleminderit. Para, po mas. Po. Po ti më të rëgu se para se kam provu. I martu direkt, e? Pa, se kam përbohë. Si t'ka gjullu? Aja është i mirë gjullmonë. Para, mrapa, edhe dhe kur t'monër. Falem dhe. Seksi më? Ha, para martese. Pse? Kaj, bonë.